Tani si fillimisht me një festival shqiptar i cili ka mbledhur vend ndërkombëtar të vendin tonë. Bëhet fjalë për Drobull International Short Film Festival, i cili ka zhvilluar edicionin e tij të katërt në Dervishan, ku për 4 net më radh regjisor, producent shqiptar dhe grek kanë prezantuar prodhimet e tyre kinematografike me një pjesëmarrje të madhe, por edhe të fëmijëve dhe të rinjve, të cilët kanë qenë pjesë të workshopeve me punimet e tyre. Festivali vetvete pati qëllimin e njohjes mes kulturave, mes të dy popujve, ka tërhequr dhe sigurisht dhe vëmendjen e turistëve të cilët kanë qenë në Shqipëri përgjatë kësaj vere, që në nisjet e tij teksa ka prezantuar dhe përpara publikut 40 filma dhe në fund juria dhe shpërndau çmime të posaçme për disa nga fituesit. Nuk po ndalem më tej sepse do kemi mundësinë që sot për këtë festival të kemi në studio edhe organizatorin e festivalit të filmit të Dropullit, Kosta Zhonga. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mirë se na erdhët. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi që ju kemi. Ka qenë një festival i cili është komentuar shumë edhe në media, sigurisht përveç faktit që janë prezantuar filma, ka pasur edhe një pjesëmarrje të gjerë nga të dyja, sikur se thamë, dhe nga Shqipëria dhe nga Greqia, nga dy popujt. Sigurisht ka pasur edhe një kontribut në art. Si ishte e gjitha nga fillimi i organizimit deri në fund? Nga fillimi sepse ne e filluam që në datën 4 tamam. Qose datë 6 themi kemi konkurimin e filmave. Workshopin e kemi filluar që në datën 4. Domethënë regjisorët që erdhën nga Greqia, ishim regjisor për filmin animuar, ishim regjisor për filmin artistik, mënyrë se si do të dalë një film artistik me temat e Dropullit, me veshët kombëtare, me këngët polifonike, ndërsa animacioni u bë me fëmijët përsëri të Dervishanit. Edhe madje ishte një gjë veçantë sepse u mblodhën jashtë masë fëmijë. Nuk i pritshim. Edhe për realizimin e filmit më të rritur, po patëm prurjen se surpriza e madhe ishte ato ditë që realizuan ato workshopet, dy nga fëmijët na sollën një film të cilin e realizuan vetë ato ditë. Vetë ata? Ata dy fëmijë, mosha 10 vjeç. Çfarë arritën të krijonin? Cila ishte tematika e filmit? Tema e përditshme me fëmijët që lozin në sheshin e Dervishanit, shëtitit që bën aty. Domthonë, këto bën montazhin vetë, muzikën vetë, në e sollën ditën e fundit, të cilën e shfaqin ditën e fundit. Regjisorët e producentët e artshëm. Do kishin kënaqësi veçantë sepse u arrit ajo që donim ne. Domthonë, suksesi i festivalit ai është që të jetë diçka kolektive, të jetë gjithë bashkë, nuk është diçka individuale, si për shembull shkon kinema. Nuk mund të shohësh një film vetëm. E vërtet. Edhe nëse shikon vetëm kur do dalësh atë do thuash, djesh dikë ta diskutosh. Ishte kjo pash këtë, pash atë si ishte. Dhe kur nuk e ka parë duhet ja thuash gjitha nga fillimi dhe nuk është aq interesante pasaj. Po do të kishte. Don nga gjërat e veçanta që bëri përshtypje ditë e festivalit mund të them ishte një nga ditët kur një prind, mamaja, mund të çora 10 e natës. Në kinema që shfaqin filmat. Ka ardhë marrë fëmijën e vetë, se nuk ikte nga kinemaja. Don 5 herë ka tentuar ta marrë, nxirrte jashtë, ai ikte e futte përsëri brenda. Don bësh një gjë të tillë. Ka shumë ju kanë pëlqyer. Ka shumë, don e nuk ishin filma për fëmijë. Ishin filma për të rritur. Por don talenti i fëmijëve don aty e pash, don realizimin e këtij workshopi, që është shumë i nevojshëm, këto workshopi duhet të realizohen vazhdimisht. Nuk është vetëm një herë në vit kur bëhet festivali. Kështu që bashkia, Ministria e Kulturës, ketë mundësi të mbështesë këto gjëra. Mendojnë që, pse thua, Dropulli është vënd i largët. Pse ka qenë një nga komentet që është thënë? Ma ka thënë shumë. Do në Kosta, pse bërë atë largë? Pse se bënd të janë? Tirani bënd gjithë. Dropulli është edhe vënd i originës timë. është një nga arsyet që me doa ta bëjë në atë vënd. Plus bashkëpunim që kam edhe me festivalet e dramës të Greqisë, edhe të festivalet e Olimpias, përsi nga Greqia, që janë festivalet të cilat janë me metrazh shkurtë filmat, nërsa jo Olimpias është festival që bëhet edhe me për të rinjë dhe moshë 20 vjeqë. Po është ndërkomtar. Edhe ata personi kështë aty, njëri nga ata drejtori artistik ishte edhe antar i jurisë në festivalin tonë. Ju jep ndjesi pak më familjare, me që përmendet që një nga arsyet pse është bërë në Dropull, është për shkak se është vendi juaj i origjinës, që po jep një kontribut si artist është edhe në vendin tuaj. Pavarësisht nuk u lind aty, u lind në Tiranë, u rrit në Tiranë, por është diçka, nuk di, të tërheq gjaku, ndoshta. Të tërheq gjaku. Është e origjinës. Aq më shumë kur kam parë teatrin antik të Adrianopolit, që ndodhet në Sofratik, aty erdhi ideja e parë, domun për të bërë një festival aty.